Shefi i zyrës së bëjes në Kosovë, Tomas Sunjog, ka takuar liderët e partive opozitare në Kosovë. Sunjog takimet i nisi me kryetarin e PDK-s me Krasniqi, me cilin diskutoj për agendën e reformës europiane. Krasniqi ka thënë se antarësimi Kosovës në bëje mbetet prioritet për Kosovën dhe qytetarët e saj. Ambasadori Sunjog ka takuar edhe kryetarin e LDK-s Lumir Abdijiku, ku ka teksuar se roli opozitës është i rëndësishëm në përafrimin e legislacionit e Kosovës me atë të bashkimit Europian dhe për reformën zgjedhore.